Ai ka ka mungesë inferioriteti. Ai çdo gjë e ka kështu me me kamerën, na thotë në një fjalë. Kthen sytë nga kamera dhe domethënë që tregon po. që publikut ja shko ça i thashë unë kësaj. E kupton? Është ndaluar të luash me kamerë. Nuk është fare këtu ai moj, në shpi. Ai po, për po. shembull të thotë ty një po, fjalë edhe kthehet nga kamera dhe ja bën. Domethënë po. të shikon ty. Po. Që shko ça i thashë unë kësaj, ose kur flet, flet me vete, kthehet nga kamera dhe ja bën kështu. Po pra, flet me kamera dhe me mua. Po, e di. I erdhi hidhur. Kur i thashë unë pse e shave vllain e madh, i thashë kur vajta andej nga fundi me fjalë të pista. I kërkova falje, a i thashë kur s'të shkon ty një gjë i thashë shan të tjerët? Kur të intereson ty, i thashë, nuk shan njeri. Kur s'të intereson që të prishet diçka, loja jote, i thashë, ti shan vllain e madh, i thashë. Po, me që është ai, ai është budall me komplet. Do të thyesh rregulla. Ai ka filluar të ma shpifi mua tani. Kupton? Se deri dje hajt më dhe... Moj, si ai s'ka bërë asnjë lojtar kështu, që të thyejë rregullat. Ai ka filluar të ma shpifi komplet. Ai thyen rregullat. Se është i tillë, ai i tillë. E kupton? E po ja, e ka çmimin 50. Ka sjellje rrugësh. Ja kanë ul, ça t'i bëjnë? Ja kanë ul deri në 50 çmimin. Ai ta krijon situatën dhe shko ça bën pastaj. Pastaj e zbutet dhe thotë unë të du, nuk të bullizoj, kam respekt, që ta kthej prapë në favorin e tij. Po pra që bëj të mirin. Po, që unë nuk ju bëj gjë juve, ju e keni me mua. Është shumë skuth. Duket që nga sytë ça skuthi është.